Gjendja ja në këtë vend super të bukur. Do më thonë unë e këmë di që s'tu bla a modhe, që këmë e numat vogël, këtë kalëzit drejtë, se pas ka dhe këti veni si këtu animal këtu ka gjigant. Ja shumë mirë është këta. Tu e pas një... Apo delin Gjilan, apo delin Viti, apo delin Ferizaj? Po dollë mi kejt ka pak, shatë mumi me... Me ka, kap ju pëlqenë më shumë. Po ku të shkomi është mirë, sebep që ku të shkon, më në Kosovë jemi kur të folë Shqep, gjunë të one, ajo është knacija ma modhja. Ski faj. Se... E që kjo qiga, me bu, me tapru, me thonë, ma me këmë gjithë një djallë nuk është shqiptarë. Po të është i na kur jemi në gurbet. A pranon le? Do të më pregadi që ndodhë gjithë shka. Po thua. Me qef, unë kom qef shqiptarë më konën, se kom edhe dy qirë. Edhe në qetër qika dhe një gjeole kam. Zotit i rujt. Falimdirit. Po do të mi pranu për fëmi pranon krejt. Gjithë shka. Ketë sakrificët. Tim shelë që të tonat mënyrat i bon. Po na kim qef shqiptarë. Na jak... Ti, që shikiti? A po të pëlqenjë, jam shqiptarë ajo? Po të ashti. Po, të ashti one jam edhe shumë me lidhë për Kosovë. One shpesh thamë. Onë me mujtën, Italinë e la dhe vjetojnë Kosovë. Ka shumë që e du Kosovën. Edhe e ndoj pi muzikës, pi traditës, pi një poezi, një fjallë, jam shumë për një me lidhë. Edhe onra je me është me kriju familje që kanë kriju prinja mi, që më kanë dhënë shembull dashurisë. Në ashtë të zbonë me thaë në shembull dashurisë shqiptare, ta mund me tradita tona, ta mund me kulturën tonë, edhe që ashtu kisha posa dhënë e që me kriju familjen tëne. Për që to më thë boj gojle? Për atë jetër nuk e di, nuk e këmë po alo. Besoj që ishte shkojnë motrën e modha, ashtë të shkojnë... Që shkojnë rodat e para dhe të mërodat, a? Shpesoj që pak e marim për motrës. Na falenderojmë shumë, prejmë falenderit shumë për kofën, edhe për mua betin, edhe abonacion të ashtë me na afru dejtë shkolla, aty shkolla vjetër dikon. Hajde prejnë abonafron, edhe këshyrëm gjena diçka për shkollën.